Na film hapim Google-in. Kërkojmë Microbit, klikojmë tek Let's Code. Klikojmë tek Make Code Editor. Më pas klikojmë tek New Project. Në të realizojmë një material me Microbit, ku titulli është rajt e zemrës, ose ndryshe flash herting. Në fillim fshim ikona ton start dhe forever. Ne do të vendosim vetë. Në fillim vendosim ikonën forever në tavolinën e punës. Pastaj na duhet të marrim ikonën që lexon show icon. Dhe vendosim tek ikona ku lexon forever. Në show icon ka shumë figura. Por në këtë rast neve na duhet figura zemrës të madhe. Më pas vendosim pause. Vendosim duke rëshitur në pjesë fundore të show icon. Në këtë rast është 100 mikrosekonda. Klikojmë të tekën që i vogël dhe vendosim 500 mikrosekonda sepse kështu na duhet. Na duhet sërish ikona show icon, ku në këtë rast do të marrim zemrën e vogël. Në këtë rast zemra është e madhe, por klikojmë të këndshim dhe zgjedhim zemrën e vogël. Ose ndryshe small hair, sepse do të bëjmë si stolon edhe diastolon. Dhe në fund na duhet pause 500 mikrosekonda. Marim dhe bashkëngjisim këtu. Dhe ja ku e kryuam kodin ku të regon në rajt e zemrës, së matë dhe zemrës e vogël, e cila punon në mënyrë ritmike, si stola dhe diastola. Në momentin e kryimit të kodit për rajt e zemrës, detyra tjetër e jona është të shkarkojmë këtë kod të kryuar në Microbit-in ton, i cili aktualisht është lidhur me dy pajisje. Njëra pajisje me një aksesor është lidhur me laptopin dhe tjetra është lidhur me çantën e baterisë. Qëllimi është që informacioni i krijuar, kodi i krijuar në tryezën e punës të na shkarkohet me formatin e krijuar në ekranin ose në tryezën e punës dhe ky informacion të na shkarkohet tek Microbit-i ynë. Nga ana tjetër, sapo të shkëpusim lidhjen e aksesorit me laptopin, ne do ta lidhim drejt për drejt me çantën e baterisë, në mënyrë që ky informacion të jetë pa u lidhur me kompjuterin. E bëjmë këtë shkarkim. Para se të shkarkohet, i vendosim emrin rrahjet e zemrës 1. E shkarkojmë. Kodi i krijuar po shkarkohet dhe ne marrim hedhin dhe e ngarkojmë tek Microbit-i. Është njësoj si tek USB-ja, sikur në Microbit-in ton po kalojmë informacionin të cilën e kemi krijuar në tryezën e punës. Ndërkohë që na shkarkohet, në Microbit bën pulsimi i lampës së bardhë që është një nga butonat LED që na informon që po merret informacioni. Dhe në këtë rast Microbit-i ynë ka marr pamjen e kodit të krijuar në tryezën tonë të punës, pra rrahjet e zemrës, sistola dhe diastola. Ja dhe Microbit-i ynë ka marr sistolën dhe diastolën. Për ta parë funksionalitetin, e shkëpusim dhe e lëm vetëm me çantën e baterisë. Ja, sistola dhe diastola jonë e krijuar me dritën e ekranit LED.